Problemet ekonomike, mos funksionimi i strukturave përkatëse, por edhe mentaliteti janë faktorët që ndikojnë në shtimin e rasteve të dhunës ndaj grave. Psikologja Aurela Gallio ngre shqetësimin për rritjen e rasteve të grave të dhunuara, si dhe problematikën e paragjykimit, e cila i ndalon gratë të denoncojnë fenomenin. Numri është vërtet në rritje, problematikë që vazhdon të na dëmbë për arsye nga më të ndryshmet. Është shumë e vështirë për një grua që të marrë guximin dhe të shkojë të drejtohet shoqatave apo thjesht edhe ta denoncojë dhunën, sepse ka frikë se do të gjykohet nga komshiu, nga miqtë, nga prindrit gjithashtu, apo ndoshta do ta ndjekë realisht dhuna e ushtruar më parë, do ta ndjekë në vazhdimsi nga bashkëshorti. Për aktivistën Sevim Arbana, institucionet nuk bëjnë punën që duhet për të ndërgjegjësuar mbi rastet e dhunës. Si minimalisht çdo ditë kemi dy gra që denoncojnë dhunën. Por ashtu Ministrinë e Punës që ka dhe fushën, objektivin e saj, institucionet tjera shumë pak. Zgjidhjen për zhdukjen e fenomenit, psikologja Galliu e shet tek përkraja dhe sensibilizimi, ndërsa Arbana sqaron se vetëm forcimi ekonomik i gruas mund të sjellë ndryshime. Nëse prindrit do të pranojnë që fëmija i tyre të mos pranojë të dhunohet, pra nëse ata do të krijojnë një mundësi tjetër, nëse do t'i krijojnë tolerancën, nëse do të mund t'i suportojnë fëmijët e tyre duke mos i rënë prej këtij mentaliteti dhe mundësisë së shqiptarëve, sigurisht që bëhet një punë shumë e mirë propaganduese. Nuk kemi gratë fuqizuar, nuk kemi mbështetje me kredi, nuk kemi lehtësim të bizneseve të grave deri në atë pikë sa që të stimulojmë lindjen e grave të biznesmene. Shqetësimi mbi rastet e shtuara ngrihet pikërisht në ditën ndërkombëtare kundër dhunës ndaj gruas.